Nisim prej kësaj, Lidha Demokratike e Kosovës e humbi komunën e Podujevës në udhëheqje cilën e ka pasur që prej pas luftës, si pas juve, kush e ka fajn për këtë humbje të LDK-s në këtë komunë? Unë edhe merët kom thonë për disa dite që Lidha Demokratike edhe në Podujevë, po edhe në nivel vendi, pej vitit 2006 e ka mund vetë LDK-ja. Dhe të thëtë, Podujevë e ka hup LDK-ja. Nuk e ka fitu Bëllishi, po sepse Bëllishi ka shenë në LDK, dhe të i pa pasu se a i ka shenë në LDK, LDK-ja ka mund LDK-n. Nuk është Vetëvendosja që ka mund LDK-n, po LDK-ja ka mund LDK-n, pra asyje tashme të ditura, sepse në kone fundit është instalu një propagandë të jetë e rrezikshme, e keqe, ndjella keqe për Lidhjen Demokratike të Kosovës, faktikisht me të drejtë ose pa të drejtë, është bën një propagandë e atill nga vetë LDK-ja kundër LDK-s, dhe ka ordrit e humbja, sepse kur në një shpi, dikush ngrejt djatë, dikush shmojt, djetë që aja shpi është drejtë humbjeve. Pra ndaj, nuk është që LDK-ja e ka humbë Podujevën prej Vetëvendosjes, por është LDK-ja që e ka humbë Podujevën prej LDK-s. Kabimet janë bo edhe në Podujevë, edhe në kryesinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe ato gabimet duhet të analizohen, duhet të reflektohen kryesia e LDK-s dhe duhet të sheh, të bëjë një analizë të thukshme se si ka ardhur deri te ky rezultat dhe pse ka ardhur. Një gjë të tillë në fakt e kanë bërë qyrdje kur umblon edhe strukturat e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Prandaj po them, gabimet janë kotë të një pasnjë. Juve keni këtë mendim, por unë dua t'ju pyesa u ndëshkua Agim Veliu në këtë rast dhe e gjithë Lidha Demokratike e Kosovës me humbje në Podujevë? Po, në qatë këptim, për du me thonë, qëpse një pjesë e modhe e Lidha Demokratike, të i pasë parasysh prej Fatmir Sejdiut e intelektualve të lapit, janë anashkalu dhe është bo gabim që janë anashkalu, edhe Recep Gjergji, edhe...